Të dashur të rishikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu me monton informative. Si u rëndua hap pas hapi pozita e vëllezërve Xhafa? Historia sa që PD-ja e ka servirur se skandali ministrit të brëndshëm, Fatmir Xhafa, për të mbrojtur vëllain e tij që rezultoni dënuar për trafik droge me 7 vite burg në Itali, ka pasur shumë kthesat papritura, zhvillime të befta, manipulime që shpesh janë mbytur me propagandë politike me spalve. Por si qëndron e vërteta? Pikërisht për këtë, duhet të bëjmë një skanim të ollësishëm të gjithë deklaratave, dokumentave dhe fakteve për të kuptuar dhe sqaruar ku dhe si qëndron e vërteta. Çfarë gjëje të re ka në çështjen Xhafa? Në fakt, çështja e dënimit të vëllait të ministrit të brëndshëm nuk është një histori e re. Ajo daton gati një dekadë gjysmë më parë. Shpesh edhe opozita e PD-s, por dhe si vëllezit armiq socialist që më pas krijuan LSI-n, e kanë luftuar Fatmir Xhafën pikërisht me këtë armë. Deri këtu nuk ka ndonjë gjë të re. Madje vetë Xhafa është mbrojtur duke thënë po të kishte pasur dokumenta për këtë opozita do të kishte nxjerrë. Këtë lloj mbrojtje përsëri ai e bëri në parlament edhe në shtator të vitit 2017. Por skupi u bë të mërkurën e kaluar kur opozita nxori dokumentat të gjykatës së lartë italiane që vërtetonin dënimin e formës së prerë për Agron Xhafën nga gjykata e kasacionit të Italisë në shtator të vitit 2012. Por a e falsifikoi Fatmir Xhafa kodin e procedurës penale për këtë qëllim? Vetëm pasi u publikuan këto dokumenta, ministri i brëndshëm foli, po të mërkurën me një deklaratë shkurtër pa pranuar pyetje nga gazetarët dhe tha së pari se ai nuk mbante përgjegjësi për veprimet e vëllait moshtare. Kjo është e drejtë. Dhe më rëndësishme është se Agron Xhafa nuk ishte përfituar nga ndërhyrjet e vëllait të tij politikan, pasi Italia nuk ishte shprehur kërkesa ndaj shtetit shqiptar për ekstradimin e tij. Këtu ka disa gjëra që janë në dritë dhe hije. Deklarata e ministrit i dha ngjarjes një kthesë të fortë sepse ajo zhvishte ministrin Xhafa nga përgjegjësia ligjore e mbrojtjes së vëllait të tij Agronit. Por në këtë pikë opozita nxori një pretendim të ri. Sipas saj, kur drejtonte procesin e reformës në drejtësi, Fatmir Xhafa kishte falsifikuar ndryshimet e reja në kodin e ri penal në mënyrë që të bënte të pamundur ekstradimin e të vëllait në shtetin fqinj. Sipas asaj që pretendohet në ligj, ishte shtuar një nen që pengonte ekstradimin atyre që janë dënuar në mungesë, pra pa qenë vetë pjesëmarrës në proces. Këtu lindi debati i famshëm për pikën F të nenit 491 të kodit të procedurës penale. Por si qëndron e vërteta të jetë falsifikuar pikërisht ky nen nga Xhafa? Për hir të vërtetës, nuk ka asnjë provë se Fatmir Xhafa personalisht ka falsifikuar një nen të kodit procedurës penale. Teoria e falsifikimit që mbron opozita duket më shumë se një mjet propagandistik për të agravuar më tej skandalin e që po agravon dita ditës. Pika që nuk lejon ekstradimin e personave dënuar në mungesë, sipas të gjithë gjasave, ka ndjekur procedurën ligjore të miratimit nga kuvendi. Por thën këtë dikush apo gjithkush ka të drejtën e tij të hamendsojë se kjo është shtuar engas pikërisht për shpëtuar Fatmir Xhafën dhe ndonjë tjetër që i përvidhet dënime në vendet e huaja. Por çfarë e rëndon pozitën e Xhafës? Megjithëse socialistët tani pas hapjes së këtij diskutimi pretendojnë se kanë futur nenin e mos ekstradimit për të mbrojtur me qindra shqiptar që janë dënuar jashtë në mungesë pa pasur të drejtën në procesin të ndershëm me të barabartë. Rasti i Agron Xhafas nuk është ky. Vëllai i ministrit nuk është si shumë shqiptar të tjerë që nuk kanë pasur dieni për gjykimin. Ai është i përvjedhur në mënyrë të vullnetshme procesit. Por ama, nga ana tjetër, ai ka pasur gjithkohon një avokat përfaqësues në gjykim, çka e bën këtë një proces të rregullt. Pra, amendimi me kodin e procedurës penale do të kishte qenë më i ndershëm nëse nuk lejoje ekstradimin atyre që nuk kanë pasur dieni për procesin dhe jo të atyre që kanë munguar në gjykim me vullnet plot. Pikërisht kjo kleshk e harruar i shkon sot në favor të vëllait ministrit. Por
Ministri italian i drejtësisë, ashtu siç kurse paraqitet në dokumente, është kundër rastit Xhafa, nisur nga pretendime e Fatmir Xhafës se nuk ka pasur kërkesa nga pala italiane për ekstradimin e vëllait të tij. Opozita ka nxjerr një video dhe një dokument ku tregohet se ka pasur shqetësim për mosdorëzimin e personave që janë dënuar në gatishullin Apenin. Nga Selia Blu është shfaqur një video e një interviste të gazetarit Carlo Bolino me ministrin italian të drejtësisë Andrea Orlando, ku pohon se ka kërkuar homologës të tij, Etilda Gjoni, ekstradimin e 12 personave të dënuar në Itali që Shqipëria nuk i dorëzon. Po të shikohet intervista, dy del qartë se edhe kodi shqiptar është ndryshuar disi enkas për të bërë pamundur ekstradimet që në rastet të ngjashme italianët i trajtojnë ndryshe nga ne. Është e vështirë të thuhet se Agron Xhafa është një nga 12 persona për të cilët flet ministri Orlando, ashtu sikurse pretendon opozita, por një gjë është e sigurt. Vëllai i ministrit të Brendshëm ka përfituar personalisht nga një votim i kryer me vullnetin e socialistëve. Dhe si përfundim, por të shtojmë dhe akuzat e reja të opozitës ku akuzohet zoti Xhafa sepse nuk ka vepruar në përputhje me ligjin antimafia dhe pikërisht Partia Socialiste me personat antimafia duhet të dënonte edhe personat si që është vetë ministri Xhafa të cilët kanë pasur lidhje me një person mafios në Itali. Pra e gjithë kjo histori tregon dy gjëra. E para se ende nuk ka asnjë provë që Fatmir Xhafa ka falsifikuar procedurën e kodit penal në kuadër të ndryshimeve që u bën në reformën e drejtësi. E dyta, dhe më e rëndësishme, se vëllai i tij ka hedhur në bazë të vendimeve të marra nga ministri dhe shokët e tij. Ai mund të jetë një kontingjent që Italia e kërkon dhe Shqipëria ka bërë ligje për të mos e dorëzuar. Ndoshta, për këtë sot, për herë të parë, ambasadori Lu u distancua nga deklaratat e Edi Ramës, duke lënë të kuptohet se Shtetet e Bashkuara e shqyrtojnë rastin e të mbrojturit Xhafa. Madje, si asnjëherë tjetër, pati edhe një diskutim në distancë të kryeministrit tonë të dashur, zotit Rama, me pikërisht me ambasadorin Amerikan, Lu, pikërisht në këtë çështje. Ndërsa opozita ka vazhduar aksionin e saj, edhe sot duke akuzuar ministrin Xhafa, por dhe pushtetin e socialistëve dhe kryeministin Rama drejt për drejt, sepse duhet kishte marrë masa për ndalimin e Agron Xhafës, por njëkohësisht edhe masa për mos lejuar që vëllai i tij të zgjidhë ministri drejtësisë në kuadër të ligjit antimafia që pengon dhe kontrollon edhe pasurit e të afërmëve të një personi të dënuar për krime mafioze, si që është trafikimi i drogës në sasira të mëdha. Dashur të shikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, në këtu i tham fund me mësoni informative, të takomi në emisionet të tjera. Natë e mirë!